Opozita i bëri thirrje kryeministrit të kthejë në punë të larguarit padrejtësisht nga administrata, të cilët prej 4 ditësh janë futur në grevurie në shenjë proteste. Ish-kryetarja e parlamentit Josefina Topalli akuzoi majorancën se me metoda enveriste largoi punonjësit nga institucionet. Trima, tremëresha, njerëz që kanë kurajo, njerëz që sakrifikojnë në një akt sublim, dhe për çfarë? Për një gjë që është buka gojës, një dhe tyre, dhe kërkoj një gja kret të thjesht, që zotria që është në atë godin, duhet ta bëjmë sepse ka për detyrë, sepse ja thot ligji, sepse thot e drejta. Ato janë hequr nga puna mënyrë kret pa drejtë, si qindra dhe mijëra të tjerë. Ndërkohë, kryetari i parlamentit Ilir Meta në një koment për grevën e nënpunësve publik shprehu keqardhje që kjo ngjarje po politizohet nga Partia Demokratike. Greva e uris, mendoj që është një e drejtë e qytetarëve që kanë zgjedhur bëjnë të grevë dhe në këtë drejtim unë e respektoj, po nuk e shikoj si një rrugë të zgjidhjes dhe më vjen në keq për politizimin ekstrem të bërë nga leadershipi i Partisë Demokratike dhe do t'i ftoja që të mos e nxisin dhe motivojnë më tej politikisht të grevë. Deklarata e Zotit Meta u bë gjatë ceremonisë për 70 dhjetorin e Kongresit të Përmetit.